prekë zindjinë, ta unë që ta shohë. Duke po, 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 me spemrave, ja. Ti e gjone rrugatores, ti e rrugatse ma. Hap dhe pat galonat këto. Ti me të keshë në saj për rrugatse. Ti e pisa ma, ti duesh djetë mu për jashtu me të stjeres e po ti e ti. Ti e rrugatse ma. Ti hapi pat galonat. Ti e rrugatse ma, se më ke ty. Hapi o pis, hapi. Hapi o pis, hapi. Të bo ato të gjeste turpsh me që i ke bo mërëm ti. Më ke ty personalisht mu si person. Shka rrë pis. Ke ty në sedhe. Po, a do kesh përvers, a do kesh fëtyrë i dalë sonë. U bërë ti më mu përvers, ti ke një ndërë, më se e të në vjeqë, e burnesh, bashkë me këte. Osh burnesh, burnesh atë jenë ndërë, burnesh. Për ti bërë të rëfmi i moshtë të zarë. Burnesh, pa jo, ajo që ka ke ndërë. Ajo u hante me jetën, kur ishte për të martu, po. U hante me shpirtin, në rebu, ti o njëri pervers, ti. A do kesh, shko paj, shkoj Leos shu prap. A do kesh në e këtyrë më kërë nësot. Shkoj Leos. Se kujtoj që do ta leti bërë barë ke puna ti. Shkoj Leos prap. Të du shumën, Antigone, babo, ej, ti zdo vetën, ti je pervers, a ke fëtyrë sonë dhe mi dalë në prajmë? Që do famë pa dhomë? Po pra pikrish. Ti ke famë pa dhomë? Po, s'ka gjo, fukare i jemi, në s'kena dhomë, po kena të rrë. Kërë e fukare, më se shaj tjetëri, ke ropa. Po. Qësh më shaj të mu, shaj që ropa të mishë. Qa do këtu? Ti maj, ti më ke thonë, qinë e njita të muve maj. Shka i që ropa të grizë, maj, shka i që shu, shka i që shtu. Ti e femë e keqë, maj, ti e rrugatëshe. Mos kisha thonë, jem tuti se teti, qim bura kam drunë për Italia, dhe që e ka vërtet se duke është i që... Qim bura kam drunë. Kështu ke thonë vetë. A gjë? Ti ke thonë, në për Itali. Sot ka me marë përgjësi kërë. Në për Itali, ti ke thonë. Por hyrë për lafe që po thotë do marë përgjësi se onë të ndarë. Qish do marë jo, qa do lëgosh babën pram nga misioni sot? Shife, shife, babën e kam si shpirë, o bura. Jo, jo, babën e lërgohë ju. E kesi shpirë, qa kishe si shpirë, ti ke të fje respekt. Se ta tyve, se ta tyve të ditë që je ma e fort atë ti. O maj mundësirë po, edhe ti pëse ta e ma fort, edhe ti gjasme me të me se je fort. Po pra dhe po vje mu sulmu me mu. Se po vje? Se po vje pra? Nuk po sulmu. Hec, shërkullo. Unë edhe sa të marrë e ira të stupën. Edhe të gjelme në der do të marrë shve shumë shpejti. Edhe të gjelme në der. Shumë shpejti, për do në logari për këta. Unë logari? Veshëm kështënime mos bo me rëpës. Do jam që logari të ke thonë jarë një dyra. Hajde më gjujtë. Pes, si sa radhon që dalë nga vetja unë, jo, është zemra bërë. Jepe, më maj keqe këtu që po përdojsh qine një ofendime. Po dije, dije, që sa ta baba dhe din që keme shku, a keme shku, do të vit dita shumë shpejt. I duke të gjemi të një. Që bona? Të ullë zëngjirë në të mërë. Hape zëngjirë në patalona, dhe në pes. E hape më sa erë du. Për pes. Une, vetës time. Rrugatës më rrugatës. Më kujtë. Si e ljetë pisa, dhe. Po ti të duket vetja mirë, 52 vjeqë. Po e ka bova 20 vjeqë, po ti 52 vjeqë, po më thu muve, përvesh që unë asë nuk kam prek, asë nuk qajta. Prekje digniteti, ti e bësh i prekje unë e vjeqë. Prekje digniteti është kur thu përvesh, soj zemër, se ti se ti se të të thonë. Je, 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 do të thonë dhe i sonë në nartë, je përvesh, je. Po më përverse po jemu të hapë zinxhirin publikisht. Ti më përverse se ti s'ka. Jemër. Ti e femra më një këtë shpi. Jo, këtë ta them 1 milion. Ti e shembulli më i keq këtë shpi. Edhe i dalë zot ati gjesti që ulti zinxhirin dy femrave të i bë striptiz.